Përshëndetje nga unë, Shef Shemi. Jemi në emisionin La Pasta me Gurmania Channel. Dhe për sot kemi vendos me përgatit tortolini të mbushura me djath që i kemi në Tigan. E kanë arrit veç kulmin e zirjes. Tortolinit zihen për 2 minuta. Janë të mbushura me djath që e cekëm. Kemi spinaq, i kemi 40 gram spinaq, i kemi 80 gram mishpule, 40 gram brokoli dhe kemi parmezonin. Shkoj me pregaditjen. E marim mishin e pulës, e prejmë në copëzat të hola, shkaku që më fërgu ma mirë. Është veç gati, prime. E marim edhe vajnë e ullirit ekstra vërgjim. E hidhim bi tiganin e ngruhur. E qesim që të fërguhet. E marim brokoli, e prim në copa të vogla. Shtot, brokoli përndryshe përmbon vitamin E, përmbon hekur, është shumë mirë për shëndetin tonë. Gjithashtu edhe spinaqi. Është shumë i shëndetshëm. Edhe është prodhimet, domethënë produktet që i kemi, janë gjitha prodhim vendor. I qesim pak krep të Himalajeve. Dhe të të një lukë, jo e mbushur shumë.
pirin e dur, i marim dhe i hidhim në salcën e pregaditur, me mish pulle, spanaqa dhe brokoli. I marim qëtu me kujdes. I përzim me kujdes që gjithat janë të përfshira në masën e salcës. Raviolit janë të gatshme. I marim dhe i servojmë në pjatë. Raviolit janë veç gati, i qesim edhe parmezanin sipër. Pjatën e dekorojme një gjethe majdanozi. Muj me dekoru edhe me baziliko, ose me mendë, varët se par kemi dëshira se kemi ofër vetit. Kjo është receta ime për këtë javë, për këtë ditë. Shpresoj që ju ka pëlqy, mos harroni të na ndiqni në Art Motion në Gurmania Channel. Nga unë, Shef Shemi, mirëmbetje, shihemi në edicionin e radhës. Kalofshi mirë.